Pezza, Castravezza, Kungla, Kondoma, Kondoma. Hangra, Mutin, Mutin, Hangra, Mutin, Hamut, Satush. Kukla me ajer me çmimet voleshme, kukla me ajer. Kukla si fryhen vetëm për disponimin tuaj. Lam. O lam djali Bobs. Isova nuk o kushim ka me maj. Kukum pas ka gjet. Lam djali jam me sikso bon prol. Ma ashtu, ma se zbon. Ja ka dobu matrus. Se synet duhet mu bon. Kërkush më nuk u ka bo e? Kërkës mi jam a holësim bo. Po une nuk bo une. Qore s'ki pa u bo. Më kanë kalëzu thmi jam a holës. Vjen gjarrahi, me sakic, me cung, ta ka pecin, ta qetë në cung. Po qëfar sakice, një brisk të vogël. Qure lam, une du shumë ty vallohi. Sumë hanë mu hish. Tanë tanë ku të kërset ma zveshi. Hajde lam të shkojmë, se këtë ma hola jënë të të prit. Ne una ta ka përgadit kërvetin, ti ka qi dy fije hudër aty për mi. Hajde. Peci duhet më shkurtu, se jo pjeso të prit. Edhe është fleshti, o lamo. A për kujton se jo kom shkurtu për sëtë ziju në tamina. Po s'kom pos qore, o lam, se baba kam gjitë. Kuajve më ka hi, më ka bon bëthën vrejrë më ka bon. Vrejda, vrejda më ka bon për qatahur, lamo. E ty, të të lutë, zot, hade lam, preje lam, preje lam. Kur gjo, qëfa rezultati ka mune për këtë pamirësin të ame? Refuzimin. Ma bre lam se zbon kështu, ma bre lam e se qitë vetën pozit keshe. Peci duhet më shkurtu. Gjarrohi pëpret. E me sik djali jam se bezërit e maholën.